rri e modhe, tash ka më mungu shumë se ka shku martu pak larg. Për Gentën veç i urojmë gjithat mirat me Gentin, janë shumë qifti përshtatshëm. Genta s'di çka të thëmë, qiki jem, du shumë. E na shumë knatë të lidhjes. Se prinsë e madhe u kom kërë në ka kalcu njive. Edhe Bobi ti ka du ka lo ma shumë se si ka ro shpesh atina me ditë këtë sen dhe se vesh një mu të e kena. O në të knatë. E ma shumë knatë. Isha gjithë kam fatë të tanë kohë. Gent. Ishala ki fatë e dojna shumë e ishala sa ma shpejtë. Bom, é dói. Gostou? Në Gentën i kom kalu këtë momentet. Shijat, mirat, hirdhimet, kajtëmet, keshmet, kejtë, gjithë shka. Kështë që e putin për i këtujit. Unë e Gentën e një që shumë ku që 13 vjetë, gjithë mund kena kalu shumë mirë, dhe më thonë vishë kena kesh bashkë, nuk jene edhe nuk kur, nuk është... Ta mund puna. Jo. Me Gentës më. Po. Grupi dhe alo. Jo, alo në grupë, oj mojna. Ora e vërë të gjellë. Po. Për neve ka qenë një natë e veçantë. Besoj se je kone knaqën edhe te, po edhe na jemi kone shumë knaqën. E shpresoj edhe të uroj gjithat mirat e kësoj bote, ty dhe Gentit, ishalla trashëguhi. Momentet e veçanta i ndajtë me mësafet në ata që na beshtën edhe që i duam ne. Pra, momentet ato të porat që kanë qenë për neve si prem, kanë qenë ato ditë të mshefta që ka gjëna të ishe jo Rina, nuk është të gjithë djallë, po është Rina. E atë e më kondo ditë pak si ma interesante, po, apet mirë. E ke gjithë një djallë të mirë, ishalla kemi patë, ishalla trashiguhi, e po që lumëturin e butës. Urime, martesa, gëtjona e gëndë, ishalla kemi patë.